Përshëndetje Niko. Përshëndetje. Qa bëhet në Senicë sot? Qa kujtë, qa është këj lokali? Si është jeta? Jeta në Senicë është e vështirë. Probleme ka plot. Probleme pa është rruga, si që tha dhe poshtë e protesta që bëjnë qatarët. Është shumë e vështirë. Problemi ditë dhe më jetik akoma është problemi ujit. Qatë jeton me 5 minuta ujë në ditë. Dhe është e marrë nga një burim i lirë, marrë prej shumë vitesh me kontribut vullnetar për qatarve, ashtu si që bude rruga me kontribut vullnetar për 28 milion lekesh, që sot firma është e pa përgjeshme, nuk je pas një loj rrugë zgjidhjeje, duke bërë vetë mashtrime, ka ngaluar drejtore këte nga zona nga anë tona, por premtimet e shumë dhe rezultati midhjën zero. Ku janë të rinjë, fëmijët kujke? Fëmijët janë prapur në gjithë botën, si gjithë fëmijët e prindëve të tjerë, gjithë fëmijët e Shqipërisë. Kushtet e vështira të fshatit i detyruan fëmijët tanë që të largohen prej vendlindjes për një jetë më të mirë. Kështu që janë të detyruar për të emigruar, për të jetuar jashtë. Këto janë kushtet e vështira të fshatit. Këtë përshëndesh të gjithë ata që na shikojnë, përshëndesh gjithë shqiptarët kudo ku janë. Niko Dhima nga Senica. Të vinë përpushimet në Shqipëri, se Shqipëria është burimit e ardhurash, ka plazhet e shkëlqyera, ka detë të përshosh në gjithë andej. Ju përshëndesh nga Senica e largët, nga Senica e 100 mësusave, nga Senica e të madhit Spirogjika, nga Senica e të madhit Koço Qendro, aktori më të madh të teatrit shqiptar, nga Senica e dy peshlidhjeve shqiptare, të asaj kohe që juve i patë dhe i filmuat në video, nga Senica e mikpritjes, nga Senica e dashurish. Përshëndes gjithë Seniciotën të tuaj. Kudo ku janë? Tuaj ti. Përshëndes gjithë Seniciotën. Po, gjithë Seniciotën kudo që janë, jashtë Azeutet, brenda Azeutet.